Studion e zërit të Amerikës, politikanët shqiptarë që vizitojnë Shebat, e shojnë si një nga etapat më të rëndësishme të vizitave të tyre atje. Duke qenë pjesë e Departamentit Amerikan të Shtetit, zëri i Amerikës shihet si një tribunë publike, gjitja në të cilën konsiderohet edhe si përkraje e Shtetit Amerikan për individin që ulet në atë studio. Me këtë ndjesi, ka ecur dhe kreu i kuvendit Ilir Meta deri në momentin që ka patur përballë gazetaren shkodrane Simiqia, që punon për zërin e Amerikës. Kreu i LSI-s është vënë në siklet veçanërisht pas pyetjeve për gjendjen e vështirë ekonomike të shqiptarëve dhe emigrimin e tyre dhe jetën e luksit të politikanëve, mes të cilëve edhe vetë Meta. A ka ndonjëherë diçka që ju prek, ju kap në gjithë këtë shpalosje luksi edhe ekstravagance, do thosha? Po, nuk e di se për çfarë luksi ju e keni fjalën. Për mënyrën tuaj të jetesës, për shtëpinë e pushimit, për makinën, për pushimet ku i bëni, për... Unë kam makinë të shtetit, zonjë, për nuk keni informuar mirë, kështu që nuk jam këtu për të marrë. Zoti Meta, unë besoj që shikuesit tanë e gjykojnë atë që shohin me sytë e tyre për ditë Shqipëria është e vogël, edhe besoj që edhe kam detyrimin profesional të ngrej një shqetësim që e marrim për ditë. Pyetja e vetme që marrim ekskluzive për çdo politikan këtu është: klasa politike e Shqipërisë duhet largohet, ato po e majnë peng këtë vend, janë gjithë korruptuar, gjithë. Them, nga ana personale, a ndjeni në njëherë presionin? A ju vjen në njëherë siklet nga gjithë ajo që thuhet? A ndjeni dëshirën për thanë mjaftë më, du të sqarohem, du të lahem me këtë? Po, përderisa ju nga ana personale, me një përsi për të flisin emrë të gjithë popullit shqiptarë, jo, nga ana profesionale e shikuesve që na shkruajnë për ditë. Po, bi dakord, nga ana profesionale, atëherë unë nuk mund të merrem me gjëra të tilla personale dhe të ul nivelin e bisedës në këtë nivel. Unë jam politikan i cili jeton në Shqipëri, i cili vlerësohet dhe gjykohet nga shqiptarët, mund vlerësohet edhe nga ata që mund të kenë dërguar juve mesazhe të tilla, por vlerësohet edhe nga ata që votojnë për këtë forcë politike. Megjithatë, emri juaj ka dalë. Ndërsa pse ta ka makinës, nuk kam asnjë makinë personale. Thjesht për të qenë ju e mirë informuar. Dakord. Nga ky moment Meta duket se ka humbur shprehjen e tij të famshme me qetësi, me dashuri dhe deri në fund intervista ka qenë një debat dhe jo pyetje-përgjigje, teksa kreu i kuvendit nuk ka nguruar të fyejë profesionalisht gazetaren Simiqia. Meta është shfaqur mjaft i acaruar dhe për çështjen e daljes së emrit të tij në aferën Qezdia, por edhe për korrupsionin në përgjithësi. Emri juaj ka dalë disa herë, është lakuar lidhur me afera korruptive. Ju keni thënë vetë nuk përmendet emri im në veçantë, megjithatë kur mlidhen 1-1 bëjnë 2, një kryeministër që më parë është akuzuar për korrupsion, kush tjetër mund të jetë në çështjen Qez dhe Dia mes në marrëdhëniet mes tyre? Kjo ishte një ndër aferet e fundit që u përmend. Si ishte kjo akuzë pas keni shumë keq informacione? Që një kompani që kishte lidhje me ju, përfitonte nga kontrata që mori Dia nga Qezi. Po, dhe nga provohet kjo? Kjo ka dalë në një dokument të Birnit që është marrë nga firma. Unë besoj që gjithë shqiptarët e kanë lexuar atë informacion. Kjo është e keqja juaj që unë kam marrë 260.000 vota dhe nuk flas dot në emër gjithë shqiptarëve. Madje jam i kujdesshëm të flas dhe në emër të atyre që kanë votuar për mua. Ndërsa ju flisin në emër gjithë shqiptarëve për një mashtrim publik. Jo, për një njoftim në media, që një firmë që përfaqëson qeverinë shqiptare, ka përmend një ish kryeministër. Jo, unë do t'ju jap juve, do t'ju jap dokumentin e firmës, e cila ka bërë publik, të lutem. Ta publikonim në faqen e internetit. Ju do t'a kishit, dhe sa bëni këtë pyetje, do t'a kishit të gjë, ku bën të qartë që ajo nuk ka pas shkrimi të manipuluar të Birnit, ka bërë të qartë që nuk përmendet emri Zotit Meta në asnjë rast për këtë çështje dhe ish kryeministri i cili ka përfituar nga kjo kompani, ka dalë emri, ka dalë dokumenti, mund t'a jap edhe unë, se kam zakon përmend emra. Ju e paskeni këtë kurajë të përmendni emra, kjo është drejta juaj, me sa duket edhe ju duhet ta filloni gazetari nga e para. Zoti Meta, një fakt që mbetet për Shqipërinë është emra e akilit korrupsioni, ngrihet problemi me drejtësinë, me mos gjykimin e akuzave. Shqipëria e paska zgjidhur problemin e korrupsionit sepse mund t'ju marrë ju e t'ju vërë prokurore të përgjishme dhe ju e zgjidhin emër popullit dhe në emër gjithë pa tjetër. Pyetjet këqija nuk ka. Ndërsa duhet të ishte një nga etapat prej së cilës kreu i kuvendit priste të përfitonte më shumë intervistën e zërin e Amerikës, tregoi se shprehja e tij me qetësi, me dashuri është tashmë një shprehje që më shumë po përdoret nga mediat e gazetarët me konotacion humoristik.